Mbylita bashkëdhetar dashur, bashkëdhetare, te dokumentarit parë kisha dhe vërejtje, pse nuk I kam bërë shqipe, kisha po vetëm gjermanisht edhe anglisht. Mendimi jem shqip jam bërë shumë, po këtë rast se vendosë edhe juve të kënaqni me etimologjin shqip. Të kjo video është shkojmë për çështjen në thelb, etimologji, çfarë më thon. Etimologji vjen nga greqishja e vjetër, që më thon fjalë. Do të sqaroj që më thon, edhe të kjo video do flitet shumë për gjuhën, për zanin, për lexumen, për shkrumen, për mendjen, për funksionet e trupit, punën, kam bërë edhe etimologji për fëmijë, edhe mbrojtje. Do të sqaroj që më thon etimologji. Etimologjia janë dy fjalë shqip, para greqishtës vjetër, etim, deri këtu, hetim, se cili e din çka është hetim, hetimore, hetues. Ai njeri që heton. Logjo nuk e het për vetë se logjet shqip, kur krerë e një treve bashkoheshin, edhe e bisedojshin çështjen problem. Ishte e logja që mblidheshin prisët, plaku katundit, të parit, edhe e diskutojshin çështjen, a ishte ortek, a ishte përshon me ujtit, a ishte luft, a ishte një krizë, logja. Dhe me thonë, hetohe logjen, hetohe që ka u diskutuat, je fjalë më e mirë shqip s'ka. Këtu I kam do fjalë që reflektojnë të gjuhët pasarse, latin, gjermanisht dhe slavisht, por që përbërjen e kanë prej proto fjalë shqip dirokshë. Janë fjalët që reflektojnë, për shembull shqipe kemi klu, dihet çka është, greqisht glossa, dihet çka është, ato që dinë greqishtën, glas slavisht dhe shohim çka është, zeigen gjermanisht, sagen gjermanisht, zabor slavisht, gavor slavisht, kazati slavisht, dokazati slavisht, lezan, lezo shqip, that, thot, zot. Thoti I Egjiptit, me siguri keni dëgjuar ndonjëherë. Kemi fjalën reci, citat gjermanisht, recitiere në gjermanisht, me recitu, tema, fal, parlar. Këto fjalë përbëhen pi fjalëve proto-shqip ose dirokshe që punën e. Fillojmë me fjalën e parë. Fjala glu, glosa, glas, është pi një folje dhe një fjalë, ato janë gjë dhe lu, glu, glos, që los, të na reflekton te greqishtja glosa dhe te slavishtja glas. Kemi fjalën zeigen, është pi fjalës sa, bo, ku kthehet në g, dhe në folje, zeigen. Të njëjtën e kemi za, ose ndoshta është edhe tha, po ne kam marrë ndër za, sej, zabo, za, bo, në, ku reflekton të slavishtja, kurse sej, anglisht, çash mund të them që edhe nga thëja, shka ku se thëja shkon me sëjen, sej, që me thonë tha, ose e njëjtë është anglisht, kemi fjalën gavor, është e përbërë pi za, por kur ndrohet vetëm një gen pi zg, bie gavor, shka ku se bëja, bëhet v, atë kemi mësu në rotacizëm, gavor, që do me thonë flet, kemi fjalën ka, za, të, do me thonë kalzon, do kazati, e vërteton, kemi fjalën le, lind ose len, lëshon, le, za, piksa e bëhet zëja zë, lezo, tani kemi fjalën tha,
fa ose fo, po ta bashkojmë me foljen të, ose këto që i kallëzojnë mashku, femën, asnjanës, të, atëherë i bie fat, fot. Fotin e kemi dëgju në gjip kush ka qenë, po ta përkthejmë thëjen në z, shkak se kjo është një rotacizëm, bie shumë mirë që nga d, dhe, z, bëhet zot, aty reflektohet në got, që i thunë gjermanët. Më kemi fjallën reci, tani po ta marrish lëjen, roton, me rëjen i bie re, zëjen me c, ci, reci, slavisht, me thonë, thuaj, recitat, reciton, zdi si ta qërë në mirë, gjermanisht citat e njajta me recitu, fjalla tha, the, ma, i bie thema, që internacional njihet me tema. Ne kemi fjallën thon, kur njëja rotohet e gjua shqip nalt lart, i vinë fol, ka fol vinë duke se në gjuhën portugeze fal, është me fol, edhe parlo, latinisht, këtu ndodh ai fenomeni i rotacizmit BPF, dhe me thamë, pi F bëhet P, dhe pi L, R, parlo, parlare, e kështu e radhë.